U zhvillua sot edicioni i 6 i Festivalit Kulturor-Artistik Mollkuqet në Gjilan, i karakterit mbarkombëtar në të cilin kanë marrë pjesë fëmijë garues nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria dhe Mali i Zi. Drejtoresha e Qendrës Kulturore e Artistike Mollkuqet, Arta Haziri Nuhiu, tha se ky festival edhe këtë herë ka bashkuar 28 zëra nga të gjitha trojet shqiptare, dhe se edhe këtë herë garuesit do të shpërblehen me çmime Gjevat Ismaili, Nush e të tjerë, e që vlerësimi do të jepet nga një juri profesionale e skenës së kulturës dhe artit, për të cilët Haziri Nuhiu është shprehur mirënjohëse duke thënë se festivalin Mollkuqet po e mbajnë gjallë në vazhdimësi vlerësimi drejt i juris profesionale. Te Qendra Kulturore Artistike Mollkuqet, te Festivali Mollkuqet, pra do të jenë 28 çmime. Çmimet do të jenë vendet e para, e dytë, e treta, do të jetë çmimi muzicienti Gjevat Ismaili, çmimi Nushet, që është teksti më i mirë, mikrofoni art, çmimi internetit, e deputantja, solistja më e mirë, do me thonë çmime këto të ndryshme, që juria, paneli juris, do t'i vlerësoj. Unë kam knasin që në panelin e Mollkuqeve kam njerëz shumë profesionist, njerëz me bagazh dhe sidomos profesorët që i kam besuar prej edicionit të parë, se juria është shumë e rëndësishme me ta mbajë gjatë festivalin duke vlerësuar mënyrën më të mirë dhe më të drejtë, më profesionale. Është profesori Fatoni Sufi që është nga edicioni i parë, po ashtu profesori Zer Hyta që është profesori gjuhës shqipe po që e ndon tekstin më të mirë, profesorisha Arzie Iliana, profesori Ilir, po ashtu është profesori Altini, Njomza, Mezini, Iliriona Boça, Floka Bariu dhe e kemi edhe redaktorën shqipe Spahiu Halila që është redaktore e emisionit për fëmijë në RTK. E njëri nga paneli juris që ka përcjell këtë festival që nga fillimi, Fatoni Sufi, u shpreh falendërues ndaj drejtoreshës së Mollkuqeve, Arta Haziri Nuhiut, për besimin që të jetë pjesë i pandashëm i festivalit. Është kënaqësi që për 6 vite me radhë të jam pjesë e juris profesionale të festivalit për fëmijë Mollkuqet. Për këtë festival kanë dalë shumë fëmijë që kanë marrë çmime nga këtë festival dhe që kanë përfaqësu Kosovën apo Shqipërinë, në sidomos është Violca Osmani në edicionin e parë, e di që ka marrë në çmimin e parë, ajo ka marrë pjesë në festivalet të ndryshme në Maltë, Sloveni, që ka korë suksese. Pas përfundimit të edicionit të 6 të festivalit Mollkuqet, drejtoresha Haziri Nuhiu ka thënë se do të vazhdojnë me festivalin ndërkombëtar garues Rising Stars, i cili do të realizohet për 2 ditë me radhë dhe do të transmetohet drejt për drejt, ku do të marrin pjesë vende të ndryshme të botës përveç trevave shqiptare. Me edicionin e 2 të festivalit Rising Stars, ku do të thotë në Rising Stars janë 4 kategori. Kategoria XS, S, M, L. Janë shumica nxënësve të Mollkuqeve dhe talent të tjerë nga gjithë trojet shqiptare kanë me qenë prezencë në Rising, po ashtu i kemi, do me thonë, edhe 8 shtete që na kanë bashkangjitë, është Estonia, Italia, Rumania, Maqedonia, Shqipëria, Turkia, Gjermania, janë këto shtete që do të jenë pjesë e festivalit Rising Stars. Ne mbrëmë me hapë me një natë karaoke, ku fëmijët u kënaqën dhe e patën mundësinë më shoqëru me delegacionet e huaja, me bisedu, me shkëmby kulturat, edhe unë po mendoj që është ndodhë diçka shumë e mirë në qytetin tim Gjilanit, sepse Gjilanit i ka mungu një festival i tillë, një festival i formatit live, aty ku shihen vlerat. Drejtoresha e Mollkuqeve, Arta Haziri Nuhiu, bëri të ditur se në natën e parë në festivalin Rising Stars, pjesëmarrësi do të paraqiten në gjuhën e tyre am, ndërsa në natën finale, ata do të dalin në skenë me këngët e tyre në gjuhën angleze. Edhe në këtë festival ndërkombëtar do të ketë edhe çmime për garuesin më të mirë që do të vlerësohen nga një juri ndërkombëtare.